Përshëndetje, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur në natën e dytë të festivalit folklorik kombëtar me titullin Kuptim Plot Plaku 2019. Është nata e dytë e këtij festivali, pasi mbrëmë ne shpalosëm në të skenë tinguj, ngjyra, një kolorit të mrekullueshëm që na paraqitën shoqëritë kulturore artistike, ansamble dhe solist që kishin ardhur nga Malisheva, Fush Kosova, Klina, Tirana, Lushnja, Shkupi, Kuçova, nga Prishtina e të tjerë. Ndërsa sonte vitrina jonë do të pasurohet me të tjera grupe, ansamble dhe artistë të mrekullueshëm të folklorit tonë, të folklorit shqiptar, bardhës të një gjuhe dhe kulture që daton me agimin e qytetërimit mbarbo. Kështu pra të lumtur në këtë festival, në këtë festival që përveç vlerave artistike shënon edhe diçka shumë të rëndësishme, përkujtimin e figurave të shquara të kombit ton. Ky festival mbahet në nderim të ditëlindjes së komandant Plakut, të generalit legendar Xhelalin Gashi. Faleminderit prezencës këtu në këtë mjedis të familjes General Xhelalin Gashi. Faleminderit familjeve të dëshmorve që na nderojnë sonte me pjesëmarrjen e tyre. Faleminderit gjithashtu me një tuar trupitje për prezencën këtu të General Daja Azem Sylla, themelues i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, shef i shtabit përgjithshëm. Faleminderit nderim për veprën tuaj, për kontributin tuaj në këtë ditë të bukura dhe të lumtura që jetojmë të gjithë shqiptarët të bashkuar me njëri tjetrin. Gjithashtu, le të falenderojmë me duar trokitje prezencën në të mbrëmje të bashkëluftëtarit të Xhelalin Gashit, Zotit Bislim Zogaj. Falenderit mirë njohje, respekt dhe përjetësisht është i paruar kontributi i të gjithë ju që sollët lirin në Kosovë, lirin për të gjithë shqiptarët. Falenderit dhe mirë njohje për jetë, ju përulemi. Dhe në këtë festival, pa tjetër që ka edhe mbështetës janë jo vetëm ata, artistët, krijuesit, organizatorët, por edhe ata që në mënyrë financiare e mbështesin festivalin ton, është Ministria për Kulturë, Rini dhe Sporte e Republikës së Kosovës, që na mbështet në këtë pjesëmarrje kaq të gjallë masive me qindra artistë që kanë zbukuruar skenën ton. Një falënderim me duar trokitje për këtë institucion kaq të kujdesshëm dhe në pararojë të zhvillimeve kulturore, arsimore, sportive e të tjerë. Gjithashtu, le të falenderojmë kryesjellsin rajonal Prishtina dhe shefin e bondit Florin Dvorani, që gjithashtu na ka mbështetur. Falenderojmë edhe prezencën tu të drejtorit të Kosova Press, Skënder Krasniqi. Dhe në mbyllje ju tregoj plot kërcëri dhe kënaqësi dhe ndarim gjithashtu se ky festival mbahet nën kujdesin e veçantë të presidentit të Republikës së Kosovës, Zotit Ashim Thaçi. Dhe kështu pra kjo ishte sa për hyrje, sa për të prezentuar me situatën, me tëftuarit special dhe me këtë udhëtim të shkurtër të festivalit ton, një natë mbrëm dhe e dyta sonte, që do të kurorzohet edhe me ndarjen e çmimeve. Në mbyllje të këtij festivali, do t'jen edhe shumë çmime që do t'i kënaqin artistët tan të folklorit. Dhe për këtë festival, gjithashtu po ju tregoj se është kujdesur edhe kryetari i këshillit organizativ që është nismëtar, ideator i festivalit, Zoti Avdi Gashi, meriton një duar trokitje me gjithë zemër, sepse e ka prur të festival deri në edicionin e tretë të tij dhe urojmë që të ketë vazhdimësi përgjithmonë. Gjithashtu një duar trokitje dhe për udhëheqësin artistik mjaft i njohur, artisti folklorik Shefi Salihu. Dhe presim kush e qelë sonte festivalin ton, natën e dytë të festivalit kombëtar folklorik Plaku 2019. Është nga Plav Gucia, shoqëria kulturore artistike Maja e Karanfilit, sa emër romantik. Ata sjellin vallën e vajzave, më pas Ardiana Gjombalaj do të këndoj bukurit e Plav Gucisë dhe në mbyllje të programit të tyre, valle festive me motive të veriut. Shikim të këndshëm.